tinguash vetëm hedhja e bazave, sepse vettingu është pastrimi. Po vettingu nuk është gjykatë që dënon gjykatësit apo prokurorët e korruptuar. Vettingu pastron. Dhe nga pastrimi çlirohet sistemi nga një llum i madh, por nuk është se u hoqën disa dhe u arrestuan këtu gjithë të korruptuarit, se nuk funksionon kështu do kohën e vet. Dhe duke qenë se vettingu filloi, por nga anë tjetër njerëzit i kanë ato fiksime, jo pse s'u arrestua ky, pse s'u arrestua ai, më shkruaj mua, s'ke arrestuar akoma filani, s'ke arrestuar fistekun, a thua se un jam kryeprokurori i Shqipërisë. Dhe i mi kuptoj frustracionin, por çështja është që ne nuk jemi në vitin 1945. Nuk mund ta bëjmë dot drejtsin me urdhër partije, as me vendim qeverie, as me vendim parlamenti, në kuptimin që lidhet parlamenti thotë arrestoni filani dhe u mbyll ky film, dhe aq më pak mund të bëhet kjo duke bërë kryeministri kryeprokurorin edhe kryegjykatësin. Ama, nëse e shikojmë sot, disa shenja pozitive janë dhënë. U arrestua një gjyqtare me një grup rreth saj që faktikisht kishte marrë vendime të tmerrshme. Po deri dje kjo nuk mund ndodhte. Sot ndodh. Dhe është një mesazh shumë i qartë për gjithë. U arrestua një shef mjek që faktikisht kishte rrje për dynja. Dhe i dje kjo nuk ndofta. Dhe ajo e fundit që ka krijuar një turbullir të madhe në lagjet e tjera të politikës me vendimin e sekretarit shtetit për të vlerësuar me çmimin e veçantë të nderit të Shtetit Bashkuar një gjykatës shqiptar që dihet dhe edhe pse është bërë i njohur, dihet dhe se me kë është përplasur, është shumë domethënëse. Pra, nëse sot themi a kemi ne drejtsinë që duhet, nëse kemi drejtsinë që duhet, por cila është në fakt pyetja që duhet bëjmë vetes dhe kush është zgjedhja që kemi? A kemi hedhur ne bazat? Kjo nuk diskutohet. Dhe a është zgjedhja që kemi të vazhdojmë të ndërtojmë me durim të madh sistemin e ri dhe me durim të madh drejtsinë e re, duke kuptuar që drejtsinë nuk e ndërton qeveria, por qeveria, forca politike e qeverisë ka në dorë ta mbështes ose ta pengoj, atëre sigurisht që po. Dhe kush mund ta mbështes drejtsinë? Kjo është shumë e qartë, besoj.